Kjo motociklet që ka të vizatuar hartën e Shqipërisë, e cila ka vlerën e 22.000 eurove në treg nga Entja, do t'i përkas flotës së policisë rrugore. Si ajo, një motociklet e dytë dhe 6 automjete luksoze, të cilat janë konfiskuar me vendim gjykate, do t'i kalojnë policisë. Tashmë Agjencia e Administrimit të Pasurive të Sekuestruara dhe të Konfiskuara nuk do t'i shes më makinat e krimit dhe pronat e luajtshme, por do t'i kalojnë në vijim në funksion policisë së shtetit, rrugores dhe repartit Elit Renea. Në ditët në vijim do të kalojnë në përdorim të bluve, edhe automjetet e tjera të cilat për momentin janë të konfiskuara. Ky vendim për ndalimin e shitjes së këtyre mjeteve e ka një arsye. Nuk do të shesim asnjë mjet dhe asnjë lloj pasurie të sekuestruara nga krimi organizuar, sepse nëse i nxjerrim në shitje, na ndodh sikur se ka ndodhur, jo vetëm në Shqipëri, po edhe Italia. Italia mori vendimin t'i pezullonte dhe t'i ndalonte përfundimisht shitjet, sepse pas një studimi, doli se ato theshin përsëri tek ata që i kishin përpara. Megjithatë, në vijim, jo vetëm policia do të marrë në përdorim mjete të tilla. Institucionet e tjera të hetimit do të mund të ngasin në funksion të punës së tyre këto makina luksi. Kryesisht janë destinuar për detyrim përgjithshëm të policisë shtetit, prokurimin e posaçme, prokurimin e përgjithshëm. Organet ose entet shtetërore të cilat janë pjesë e ciklit kundër luftës krimit të organizuar. Aktualisht në portin e Durrësit e sekuestruar është edhe një gomone që vlen më shumë se 200.000 euro, e cila pas konfiskimit pritet t'i kalojë policisë për nevojat e saj. Aktualisht janë 124 automjete të luksit të sekuestruara nga SPAK dhe prokurori të tjera dhe shumë shpejt edhe 15 të tjera do t'i bashkohen policisë.